Ka rinisur punën në rrugën e Dugagjinit pas ndërprerjes së punimeve për shkak të aksidentit në këtë zonë ku humbi një person. Njoftimi është bërë nga bashkëku i Shkodrës Benet Beci nëpërmjet një postimi në Facebook ku shkruan: "Rifillon puna për ndërtimin e rrugës së Dugagjinit pas ndërprerjes disa ditore për shkak të fatkeqësisë së ndodhur. Një grup ekspertësh kanë analizuar gjendjen e formacionit shkëmbor, pas analizave u vendosë ndërhyjet me shpërtimin e kontrolluar në mënyrë që të hidhet poshtë pjesa pa qëndrueshme e shpajtit malor që përbën rrezik. Tashmë puna po vjen normalisht për zgjerimin e ndërtimit të rrugës nga prekalim në drejtim fshatit Lotaj. Ky investim kërkon dhe bashkëpunim dhe mirëkuptimin komunitetit për situatën e krijuar deri në pastrimin e plotë të segmentit për një qarkullim të sigurt të mjeteve dhe banorëve. Në fakt duhet theksuar se rruga Duagjinit ka marrë shumë njerëzish ndër vite, ndërkohë i parimi i saj do të jetë vetëm një zhvillim tjetër kësaj zone.